Moneda europiane vjen që të zhvlerësohet kundrejt lekut shqiptar. Aktualisht 1 euro po shkëmbehet me 129 lekë, e cila vlerësohet si një ndër vlerat më të ulta të viteve të fundit. Drejtuesit e Bankës së Shqipërisë gjatë prezantimit të raportit të stabilitetit financiar deklaruan se kjo situatë ka shtuar vëmendjen e bankave të nivelit të dytë kundrejt kursit të këmbimit. Kjo pasi pjesa më e madhe e kredive që janë dhënë në Shqipëri në monedhën europiane dhe kjo ka bërë që të kenë më pak fitime, por Banka e Shqipërisë e sheh këto pozitive për individët, të cilët kanë marrë kredi në euro pasi po paguajnë më pak para për këstet. Dobësimi i euros kundrejt lekut ka dëmtuar edhe eksportuesit, por në tërsi Banka e Shqipërisë argumenton se ekonomia shqiptare nuk do të ketë impakt. Guvernatori Bankës së Shqipërisë Gent Sejko gjatë raportimit vjetor në Komisionin e Ekonomisë tha se kjo situatë është ndikuar prej prurjeve në euro në formën e investimeve të huaja, por edhe nga rritja e besimit për lekun dhe se nuk është i nevojshëm një ndërhyrje nga ky institucion. Bizneset që merren kryesisht me eksportet kanë ngritur shqetësim se janë duke u dëmtuar nga zhvlerësimi i euros, duke deklaruar se ekonomia shqiptare po dëmtohet nga ky efekt.